Faleminderit. Zoti Berisha, a keni fakte të mjaftueshme për të sensibilizuar faktorin ndërkombëtar për këtë proces zgjedhor që ju e konsideroni të manipuluar, ashtu si kundër keni vepruar në vitin 2001, zgjedhje të cilat nuk u certifikuan nga ndërkombëtarët si zgjedhje të lira dhe të ndershme? Më të shumta kemi, më shumë se kur, fakte dhe dokumenta më shumë se kur. Por fakti është se vëzhguesit ndërkombëtar të OSBE-Odirit për çka unë përgëzoj misionin e ambasadorit Zanieri, i cili në kushte jo të lehta arriti në një vlerësim paraprak, në tërësi do të thosha real, por natyrisht me Odirin dhe OSBE-n, si kundër dhe me të gjitha kancelarit europiane, me Senatin, Kongresin dhe Administratën e Shteteve të Bashkuara, ne në mbrojtje të votës qytetarëve shqiptar do të kemi paraqitje dhe shkëmbime intensive mendimesh, paraqitje dokumentash dhe faktesh të pakundërshtuesme. Narkoregjimi i Tiranës nuk mundet kur të përfitoj për kohë të gjatë nga kjo masakrë zgjedhore që kreu.